Dy persona mbeten të Plagosen pasi automjeti me të cilin po dhetonin doli nga rruga. Aksidenti ndodhi mbrëmjen e së martës në superstradën Lezhë-Laç, pranë zonës së Fushmilotit. Sipas policisë, një automjet tip Ford I cili po lëvizte në drejtim të Laçit doli nga rruga dhe u përplas me barrierat anësore. Përpasoi mbeten të plagosur drejtuesi dhe pasagjeri I mjetit, të cilët pasi morën ndihmën mjekësore në urgjencën e Laçit, u dërguan në spitalin e traumës në Tiranë, nga ku mësohet se ndodhen në gjendje të rëndë për jetën. Goditja ka qenë mjaft e fortë, çka dëshmojnë dëmtimet e shumta që ka pësuar automjeti, ndërsa të plagosurit mbeten të bllokuar për disa minuta në makinë dhe u desh ndërhyrja zjarfikësve për nxjerrjen e tyre. Nga të dhënat paraprake të policisë, bëhet e ditur se shkak për aksidentin është bërë shpejtësia me të cilin po lëvizte drejtuesi I automjetit tip Ford.